është pikërisht ky automjet, Riona më dëgjon, është pikërisht ky automjet me targat AA111AX, automjeti i zotit Santo. Rion? Po, e ka fokusuar, si që shikoni është automjeti me targat, po, automjeti me targat AA111AX, është automjeti me cilën kam britur zotit Santo për të parkuar aty, ai është qëlluar fillimisht në daljet të automjetit të tij dhe në momentin kur kam mbritur këtu sepse ka qenë le të themi një agresivitet ndërmjet atentatorëve dhe zotit Santo, ata e kanë qëlluar pikërisht me plumbin i cili është konsideruar vdekje prurës në pjesën e sipër me të ballit, pikërisht në vendin ku dhe ndodhet trëndafili i vendosur në shenjë kujt